Përshëndetje, receta e sotme është një ëmbëlsirë me mollë. Do të na duhen mollë, vezë, sheqer, mjalte, vaj, një fryres embelsirash dhe miell. Do të marrim mollët, do t'i lajmë dhe pastaj do t'i presim. Mollën e kemi gati, do të fillojmë me procedurën duke shtuar përbërësit një nga një. Atëherë do të fillojmë duke shtuar vezët dhe sheqerin. Dhe fillojmë i Perzieni rajnë bashkë. Vazhdojmë duke shtuar vajin, mjalt, miellin, dhe fryrsin e embëlsirave. Shtojmë edhe pjesën tjetër të miellit dhe vazhdojmë të trazojmë. Atëherë brumin e kemi gati, do të shtojmë mollët. Dhe kemi gati, përgatisim tepsin. Bëjmë provën dhe nëse del e pastër, pjekja është perfekte, është arritur. Dhe ja, e kemi gati ëmbëlsirën. Ju bëftë mirë.